Vëllezër të respektuar, një prej ibadeteve që preferohet ta praktikojmë në këtë muaj të bekuar është përmendja e Zotit Gjellëshanuhu. Sa më tepër që e përmendim Zotin Gjellëshanuhu, aq më tepër tregojmë në praktikë se e duana dhe kërkojmë mëshirën dhe faljen e Tij. Në shumë ajete kuranore, Zoti Gjellëshanuhu e kushtëzon përmendjen e Zotit që t'jetë shumë herë. Me një ajet kuranor, Allahu i madhruar i cilëson munafikët se janë njerëz të cilët shumë pak e përmendin Zotin Gjellëshanuhu. Do në të thotë kjo ajet kuranor neve na bën me dije se nuk paramendohet edhe të jesh besimtar, musliman, edhe mos e përmendi Zotin Gjellëshanuhu. Nga se munafikët si të tillë edhe ata e përmendin Zotin, por pak.